Senatora Spar, duhet falenderoj edhe një herë senatoren Helen Conway More dhe vendin e saj Francën për mbështetjen që ai ka dhënë Shqipërisë në rrugën e zhvillimit, demokracisë dhe të integrimit euroatlantik. Gjatë takimit me kolegen franceze biseduam mbi bashkëpunimin strategjik dhe nevojën e intensifikimit të gjithanshëm të marrëdhënieve të ngushta midis dy vendeve tona. Mbjesurinë e Shqipërisë në rrugën e demokracisë dhe integrimit evropian, mbi situatën në rajon dhe më gjërë, si dhe kontributin e Shqipërisë për ruajtjen dhe konsolidimin e stabilitetit dhe të sigurisë. Jam realisht e kënaqur me vlerësimin pozitiv që senatori e nderuar bëri për politikën e jashtme të Shqipërisë dhe hapat e saj progresive që kanë të bëjnë me përgjithsisht me zhvillimin e reformave domosdoshme në vend, si dhe përmbushjen e gjitha rekomandimeve të Komisionit Evropian. Kolegës franceze i shpreha hapur mendimin tonë se sot, më shumë se kur, është momenti i duhur që Bashkimi Evropian t'i hapë rrugën fillimit negociatave për antarësimin e Shqipërisë. Theksova se integrimi Shqipërisë dhe i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është një domosdoshmëri për t'ju përgjigjur sfidave tona të përbashkëta, me cilat sot në fakt Europa dhe rajoni përballohen. Vetëm kështu mund të sankcionohet, konsolidohet, mbrohet dhe sigurohet perimetri dhe vlerat e Europës që ne duam. Më jepet rasti dhe më lejoni që në të perifrazoj presidentin Emmanuel Macron, i cili nga ana e tij citon Solzhenitsin. Do të dëshiroja të ritheksoja që së bashku me senatorin e nderuar dhe miken Helen ndajm të njëjtin mendim dhe qëndrim lidhur me çka presidenti Macron perifrazon. Ajo që të gjithë ne duhet me çdo kusht të shmangim sot është pikërisht zvertimi i kurajos. Ndaj, ne kemi nevojë për kurajo, ne kemi nevojë për besim, besim tek vetja dhe tek njëri tjetri, tek marrëdhëniet bilaterale dhe tek marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian përgjithësi, për të punuar bashkërenduar dhe për të ndjekur të njëjtin projekt, atë të ëndrrës sonte përbashkët, që është ëndra e gjithë shqiptarëve, ëndra evropiane. E falenderoj edhe një herë miken e shtrenjtë dhe fjala është për ju, chère Hélène. Bonjour, je suis désolée, je ne parle pas votre langue. Mirëdita, më vjen keq, nuk flas gjuhën tuaj. Je vais donc m'exprimer dans la mienne, mais cette différence linguistique n'a pas d'importance, puisque l'important est aujourd'hui de nous comprendre sur les idées, sur ce que nous partageons et qui vient d'être exprimé. Por unë do flasë në gjuhën time, rëndësishme është që ne të kuptohemi dhe të ndajmë së bashku idetë dhe mendime që po të cilat sa po foli edhe para ardhësja. Donc si nous avons besoin de courage, nous avons aussi besoin d'espoir. Nëse ne kemi nevojë për kurajo, kemi gjithashtu nevojë edhe për shpresë. Et c'est avec l'espoir d'une vie meilleure, de pouvoir avancer, que eh bien nous emmenons avec nous des opinions publiques. Pra me këtë shpresën për një jetë më të mirë, për të përparuar që ne bindim gjithashtu edhe opinionin publik të na ndjekë. Et donc il faut voir dans ma venue ici à Tirana avec un programme très chargé de rencontres à la fois au niveau de l'exécutif mais aussi du parlement. Prandaj në vizitën time këtu në Tiranë me një program shumë të ngjeshur takimesh si në pushtetin ekzekutiv ashtu dhe me atë ligjvënës. Un geste d'amitié d'abord. Së pari duhet shikohet pra një gest miqësie. Mais également l'envie et le besoin de comprendre ici ce qui est important pour le gouvernement et le peuple albanais. Por edhe dëshirë dhe nevojë që ne të kuptojmë se çfarë është e rëndësishme sot tani për popullin dhe për qeverinë shqiptare. Notre relation bilatérale est excellente dans tous les domaines.
Marrëdhëniet tona dy palë që janë të shkëlqyer në gjitha fushat. Mais nous ne pouvons que la renforcer et pour ce faire, eh bien, il faut se rencontrer, il faut échanger et il faut bien se connaître. Por që ta forcojmë të forcojmë të marrëdhëniet, duhet patjetër që ne të takohemi, të kemi shkëmbime dhe të njohim shumë mirë njëri tjetrin. Et d'ailleurs, je vais vous rapporter à la Légion d'honneur qui est au col de la présidente et qui pour nous est une reconnaissance justement de ces liens très forts et de cette amitié que nous avons entre nos deux pays. Nous sommes très fiers de voir que vous la portez aujourd'hui. Në të parë shenjën e legionit të nderit të cila ju është dhënë zonja Skodheli, ky duhet të them që është një shenjë mirënjohje për gjithë ato lidhje të miqësore që ne kemi me Francën, deklaratë të cilën ju sot e mbani me krenari dhe unë jam gjithashtu shumë krenar për të. Alors, ce que je peux vous dire, c'est que ce que j'ai observé depuis la première réunion hier matin avec votre ministre de la Justice. Çfarë unë dua të them është ajo çfarë kam vënë re në takimet që kam pasur që dje në mëngjes herët me ministren e drejtësisë. C'est tout d'abord une très grande motivation de réformer le pays. Së pari është një motivim shumë i fortë juaj për të ndryshuar vendin. Mais également, bien sûr, de faire partie de cette grande famille européenne, et c'est ce qui vient d'être rappelé par la présidente. Dhe së dyti, një dëshirë madhe për të qenë antare e saj familje të madhe evropiane, gjë që e nivizoi edhe zonja kryetare. Donc je rentre à Paris avec un message très simple pour le président Macron. Prandaj do të kthehem në Paris me një mesazh shumë të thjeshtë për presidentin Macron. Qui est que votre pays fait de gros efforts pour avancer dans le bon sens? Është ai që vendi juaj po bën përpjekje shumë të mëdha për të ecur përpara në drejtimin e duhur. Nous avons besoin l'un de l'autre, notamment sur les questions de sécurité et de défense, d'échanger et de renforcer notre coopération. Ne kemi nevojë për njëri tjetrin në fushat e sigurisë, të mbrojtjes pikërisht për të forcuar bashkëpunimin ton. Et qu'au-delà eh bien de cette visite bilatérale que j'ai faite, eh bien de lui donner peut-être envie de venir aussi, en tout cas, de lui suggérer de faire une visite officielle, présidentielle dans votre pays. Je crois qu'elle serait la bienvenue, en tout cas, elle est attendue. Dhe gjithashtu për t'i futur ati në mendje dhe ose për t'i sugjeruar që të ai, pas sa vizitet ime, të nëzitet adhe të vi në Shqipëri për të bërë një vizitë zyrtare presidenciale, vizitë në cilën e ka i dëshonë dhe ju e kam parë e prisni me padurim. Simplement sur une touche personnelle, je peux vous dire combien j'ai été heureuse de rencontrer des ministres, des parlementaires, femmes de qualité, engagées et sur le plan politique. Je crois qu'il est important aujourd'hui, et c'est un élément de la modernité d'un pays, de voir des femmes arriver à ces fonctions et les exercer avec autant de talent. Gjithashtu nga ana personale, disha të them që në takimet që kam pasur në vendin tuaj, kam qenë vërtet shumë e gëzuar për faktin që kam takuar kaq shumë personalitete gra, të njësisie dhe të lartë, gra të angazhuara. Në ana politike kjo është shumë e rëndësishme, sepse të regon shkallën e modernizimit të vendit tuaj në këtë moment.